me Shëban. Do të elaborojmë edhe atë aspektin anti-amerikan pas pak, por fillimisht te kjo çështja e marrëdhënieve. Po marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk e ndryshojnë as ideologjitë e kryeministrave e as gjë tjetër, me që ajo rënjet i ka të liria jonë, i ka të sakrifica jonë, i ka të pavarësia jonë. Pra marrëdhënien ndërmjet dy shteteve tona do të jenë të përjetshme derisa kryeministrat dhe të tjerët janë të përkohshëm. Një diçka që është vërejtur tash 20 vite dhe nuk mund të mohohet është që kryeministri Kurti ka dallime të mëdha ideologjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo zotin Kurti nuk e bën anti-amerikan, por këtë e pranojnë edhe vetë administrata amerikane dhe të gjithë të tjerë që dallimet ideologjike janë shumë të mëdha dhe siç e kemi parë në të kaluarën kanë qenë pengesë në shumë çështje, në shumë tema, sidomos në temat ekonomike, por edhe në temat që kanë të bëjnë me dialogun Kosovë-Serbi. Pas dy vjetëve përpjekjeve, unë mendoj që shkelja e këmbës së zotit Kurti në State Department është një hap i vogël për Kosovën, ndërsa një hap shumë i madh për imazhin e zotit Kurti, me që kjo disi do të përmbys ato dilemat, ka njerë artificiale, ka njerë edhe me vend, mos e kemi për rreth një kryeministë që është anti-amerikan. Unë mendoj që një diskurs i tillë nuk ka qenë shëndosh për Kosovën, edhe ka qenë edhe përpjekje Shtetit të Bashkuara të Amerikës për me lënë me nënkuptu që marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shtetit të Bashkuara të Amerikës nuk përcaktohen nga individet, por rënjët i kanë shumë më solide. Takimi sotëm ka rëndësi disa dimensionale, unë besoj që aty do të bisedohet edhe për tema generale, edhe për çështje ekonomike, edhe tjera, mirë po kryetema pa dyshim është pritjet e Shtetit Bashkuara të Amerikës. Nëse i kujtohet deklarata kryeministit Kurti nga Prizreni, kur thoshte që ai nuk e di se si duket presioni ndërkombëtar, sot është mirë me shliru kamën edhe shë se qka është presioni për një mendë ndërkombëtare, sidomos Amerikan, për temat për cilat ata besojnë edhe të cilat kanë të bëjnë me dialogën Kosovë-Serbi. Pra, pritet e Shtetit Bashkuara të Amerikës janë shumë të mëdha, që dialogët cili ka pësu një gërsh, jo vetëm për shkak zotit Kurti, po edhe për shkak zotit Vučić, i cili është po ashtu i pa interesuar për të përfunduar dialogën Kosovë-Serbi, duhet të merë një dinamik të re, sidomos kur kemi pa zhvillimet në Ukrajinë, sidomos kur kemi temat të tjera, dhe mbi gjitha i kemi edhe një periudhë të cilën duhet Kosova të shfrytëzoj dhe është periudha sa Bideni është presidenti i Shtetit Bashkuara të Amerikës, një mik i dëshmuar i shqiptarve, me që drinin është në Evropë, në shumicën e shteteve të Evropës, por edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë duke u largu njerëz nga administratët që kanë një përvojë me Kosovën, që e njohin Kosovën dhe që kanë pas lidhje edhe emocionale me Kosovën dhe në diplomaci, lidhjet personale dhe emocionale nga njerë kanë ma shumë peshë se sa ato geopolitike. Pra ne jemi të operu në kohën e fundit, në limitet e fundit, ku duhet të shfrytëzojmë këtë momentum, dhe unë besoj që biseda do të cilët rreth kësaj. Një diçka është po ashtu interesante që Amerikë gjithmonë me vete e ka dhe presidentin Osmani, dhe kjo është po ashtu një shenjë